Përse na lotoj në syt sa herë që qërojmë qepën? Zbuloni arsyen dhe si ta parandaloni. Qepët duken të padëmshme në pamjen e parë, por ato janë në një perime që vështirësojnë punën e çdo kujt që i gatuan ato. Pas prerjes së parë, qepa arrin të transformohet në një armë të mirëfillt falë një elementi që quhet edhe loti që rrjedh lum. A i dini se përse qepa është kaq armiqësore me sytë tuaj? Përse na bën të ngashërehemi në lot dhe kur jemi të trishtuar edhe kur nuk jemi? Së pari, kjo çështje duhet të shtjellohet në aspektin botanik. Qepët bëjnë pjesë në të njëjtë familje botanike ku bën preshi, hudhra, qepujkat dhe qepët e njoma. Këto barishtet së bashku ndajnë të njëjtat karakteristike, të cilat ju bëjnë të lutoni. Intensiteti i shijes të këtyre perimeve vjen nga një sër përbërës të njohur si acidi sulfurokside. Ekspertët thonë se kur bie në kontakt me sytë tuaj mund të shkaktojë edhe një lotim drastik, prandaj mund të shmangni kontaktin me sytë.